pak du t'a shojmë edhe krenarin e Kosovës. Kalojnë 25 vjetë. Emocioni jam të mo. Shumë brezat jënë shku kjo krenaria jënë. Lejani t'ja urej 25 vjetërin e shlirimit. Gjithë shqiptare, anë kanë, në ka janë. Zotri Buletini, ma atë sa, po shes sot, qëfar emocione keni jo për këtë ditë? Kërko folet. Keni emocionuar, duke ndjekur fjalimin që po e bënd të kryeministri e që pas pak du të ashojmë edhe krenarin e Kosovës. Kalojnë 25 vjetë. Emocioni jam të mo. Shumë brezat jënë shku me po këtë ditë sotit. Në beshëmët. Kjo krenaria jënë. Lejani t'ja urej 25 vjetërin e shlirimit. Gjithë shqiptare, anë kanë, në ka janë. Pasa qërështë, ja urej atyre si janë në burgun e Hagës, spore atyne. Tani, gjithështërisë, qëllimtarët Kosovës, ja uraj familje dëshmurëve, invalide dhe veteranët të shtishtin të ratë Kosovës. Emocioni veçantë është pa dyshim për ju brezat që synuat dhe punuat për lirin e këti vendi. Ne, si breza më të rinë që mund jemi që e përjetuam luftën duke e parë që ka zhvillohej, por jo duke kontribuar, gjithmonë do duhet jemi mirë njëhës atyre që nga dëshira e madhe për lirinë e vendit, për që të agzojmë një Kosovë të pavarur, sakrifikuan gjithë shka bashkë me juve dhe shumë shokë të tjerë. Sot, lëtët tu po të regojnë që emocionet janë të mdhaja, dhe që nuk duhet pyesim, po gjithë për vjetor që vije e vije si ndihesh, gjithë vit që po kalën, u bën 25 vjetë. Se të cëllë vetë si të vjenë, ma mirë. Ma mirë, për shumë Kosovën, për jetës për para, nuk është aje se këna dëshiru na gjatë luftës, po mire të jetës, mire të jetës. Tere me tani, po knatësia ma dhe është mi po sëtë ushtartë e rinë, fësikës. Shumica janë pasarës në të luftës, dikën e kam posë babën, dikën vlonë, dikën e kam posë, o knatësi e madhe mi po. Për mu posa që reshtë, o knatësi shumë e madhe. Nuk duke një që ju keni shumë vite, i bje që 25 vite me herët, keni qenë 18 vjeqarë. Sa po ju njësët kuptënit, dështë a jetën se si është në të vërtet dhe sa luft duhet bëtë për të mbrojtur dhe për të pasur atë që ne e dënim si Kosovar, si Shqiptar, lirin, gjën elementare. Si tri në atë ku, kemi qenë tri, po kemi po që apo ndodhë në familje tona.